Lutja është një lidhje e fortë e njerëzit me Zotin. Po si të lutemi? Lutja drejtuar Zotit të madhëruar është një adhurim I mbushur plot mistere. Është I fshehtë dhe I sinqertë. Është sjellja më e sinqertë e njerëzit që adhuron Zotin. Në ajete si kur robërit e mi të pyesin për mua, thuaju se unë jam afër. I përgjigjem lutjeve të lutësit kur ai më lutet. Apo në ajetin lutmuni mua se do t'ju përgjigjem. Apo Zoti im nuk do t'ju përfillte sikur të mos ishte lutja juaj. E të tjera ajete si kjo, tregohet qartë rëndësia e lutjes. Edhe I dërguari Allahut alayhi salatu vesselam këshillonte shokët e të afërmit të luteshin. Dhe vetë spushoi së luturi gjatë gjithë jetës së tij. Prandaj lutja ka vend të veçantë në jetën e besimtarit. Kur njeriu ngre duart me gjuhën e gjendjes, I drejtohet Zotit duke thënë: "Të gjitha shkaqet kanë heshtur." Askush veç tejes mazi do të hallin, se plotson do të kërkesën time. I ngre duart të të lutem ty, o Zot. Ty që vazhdimisht zërin ma dëgjon, frymarrin ma ndjen, ty që më thua se je më afër se damari im I qafës, ty që më premton se do t'i përgjigjesh lutjes sime. Ti je mbrajtësi premtimeve, I pakufizuar në veprimtarinë tënde. Me anë të lutjes pra, njeriu I drejtohet Zotit me ndjenjën e mallit. Mund të jemi larg ti, ashtu si kurse jemi larg diellit. Por ai, ashtu siç bën dielli me anë të rrezeve të ngrohta, për kthel gjithnjë kokën tonë, është prezent në çdo gjendje dhe nuk kthehen asnjëherë duart poshtë zemrën që I lutet. Allahu është I mëshirshëm me robin e tij më shumë se ç'është nëna dhe babai me fëmijën e tyre. Profeti I nderuar, alayhi salatu wassalam, u tregon shokëve këtë të vërtetë me anë të një tabloje. Një grua, e cila kërkonte fëmijën e saj mes robëve, pas mbarimit të një lufte, vraponte sa majtas dhe djathas, herë vraponte e herë ndalej, përqafonte çdo fëmijë që I dukej si fëmia e saj. Kur kuptonte se nuk ishte I saj, e linte dhe vazhdonte kërkimin. Më në fund e gjen. E përqafoi fort në krahror. Pikërisht në këtë moment profeti I Allahut sallallahu alaihi wasallam u tregon këtë tablo shokëve dhe I pyet: "E shihni këtë nën? A mund ta hedh në zjarr fëmijën e saj që ka strukur fort në gjë?" "Jo, kurse si nuk mund ta hedh." U përgjigj sahabët. Pas kësaj përgjigje, profeti ju drejtua shokve me këto fjalë: "Zoti është më I mëshirshëm ndaj robëve të tij sesa kjo nën." Pra, Zoti na do kaq shumë, por do që ti lutemi atij. Po si ti lutemi? Nëse do të flisnim për mënyrën si ti drejtohemi Zotit, fillimisht duhet të besojmë sinqerisht se ai do të na pranojë lutjet tona. Nuk duhet mendojmë për refuzimin apo të testojmë Zotin për fuqinë e tij në pranimin e lutjeve apo të përgjërimeve të robit. Para dhe gjatë lutjes duhet besuar realisht se Allahu është I plotfuqishëm dhe ka fuqinë ta realizojë çdo gjë. Nëse ai dëshiron, mund ta bëjë të varfërin mbretësa hapi mbyllësyt. Prandaj le të përpiqemi për pranimin e lutjes, le të kërkojmë nga Zoti arritjen e objektiveve më të larta. Për shembull, në vend të parajsës duhet kërkuar Firdevsi. Kjo është forma e këshilluar e lutjes së profetit Muhammed alayhis salam. Së dyti, lutjet duhen drejtuar me mendimin se Zoti plotëson dëshirat dhe kërkesat tona, duke pranuar kështu fuqinë dhe forcën e tij të pakufishme. Në lutje duhet filluar me të shprehurit e cilësive të madhëruara të Allahut dhe emrave të tij të bekuar. Një lutje e tillë është një adhurim I pastër dhe asnjëherë nuk refuzohet. Në fillim të lutjes dhe pas saj, të bëjmë salavate për profetin Muhammed alayhi salatu wasalam. Krahas kësaj, nuk duhet të neglizhojmë, por të jemi këmbgulës dhe të vendosur. I keni parë ndonjëherë lypsit para dyerve të xhamive, nganjëherë thon fjalë të tilla dhe kërkojnë diçka me aq shpirt saqë ty s'të bën zemra të ikësh pa udhën në gjë. Ja pra, dhe ne duhet të lutemi Zotit në atë mënyrë, nëse duam që ai të na I pranojë, nëse duam që të trokasim të mëshira e tij. Vetdia se je para Zotit, respekti dhe prulja para tij, si dhe sinqeriteti në kërkimin prej tij, I përfton vlerën e vërtet lutjes. Për shembull, njeriu mund të lutet kështu: "O Zot, unë e njoh veten time, por të njoh dhe ty. Mua nuk më shkojnë këto mëkate, por ty me të vërtet ka hije falja." Fjalë të tilla të përzemërta sjellin mëshirën e Zotit, dhe ai bën atë që I shkon madhështisë së Allahut pra. I bën lutjet një mjet për faljen e mëkateve. Nga ana tjetër, njeriu duhet të shkrihet në atmosferën e lutjes dhe asnjëherë nuk duhet të bezdiset nga lutja. Zoti pa dyshim që e dëgjon zërin e njeriut, por nga njëherë, njeriu I kërkon gjën e gabuar, dhe Zoti ja jep atë që është më e mirë për të.
siç thot edhe një dietar I njohur, robi kërkon Zotit një djalë dhe Zoti I jep atij një vajzë, por I jep një vajzë si Mariam e nderuar, e cila do të jetë më e mirë për të. I lutemi Allahut që të na mundsoj që t'i lutemi sa më shpesh atij.